Prej dëmueshat a jetojnë në rrësirë të plotë. Të gjithë lagjes ku banon komuniteti Rom në qytetin e Fushkrujës, i është ndërprerë furnizimi me energji elektrike. Kjo ka sillë probleme serioze në furnizimin e ujit të pishëm, pasi në mungesë energjisë elektrike nuk punojnë pompat e ujit. Për këtë arsye, komuniteti Rom i Fushkrujës ka dalë një protestë në lagjen ku banojnë për të shprehur pranësinë e tyre për diskriminimin që bëhet. Vetë banorët thonë se ata jetojnë në këtë vend që për 25 vitesh dhe askush nuk ka sjellë ndonjëherë faturë për energjinë elektrike që shpenzojnë. Ata bëjnë të ditur se edhe fëmijët nuk do t'i dërgojnë në shkollë. Duam një herë pikë spari të ujë edhe drita, se s'kenë o bot një muaj e gjysmë jena pa drita pa ujë në lagjet. Nuk kemi ujë, nuk kemi drita. Fëmijët e tona duan që të shkojnë në shkollë, ka si të shkojnë në shkollë, se janë pa larë, pa shplasë, si do t'i qemë në shkollë. Kërkojnë që i për shkollë, shkollë si të shkojnë fëmija pa ula, pa shplasë. Ne jemi 500 shpija këtu, pa drita, një muaj ka që janë ndërprer dritat, nuk ka si. Edhe kalamat që dun për të shkojnë në shkollë, për nuk kanë si të shkojnë, janë pa la. Me mësu, nuk mësojnë se s'ka, nuk ka drita, me qarë si do mësojnë, qa do bëjnë. Nuk da shikon asë një njeri. Ne kena të smura në shpi paralizuar, nuk kanë ujë më ula paralizuar që janë të smura. Janë pa drita, janë të vdek njerëzit, nuk i shikojnë të drejtat, nuk kanë arë një njeri me arë këtu. Fëmit i kena plëp me mora, shikoni fëmit si i kena plëp të fëmive, nuk i qojmë shkollë. Se s'kena ujë, s'kena drita, nuk da shikojnë të drejtën farë. Janë këtu. Dhe komuniteti Rom ka 2 muaj që janë pa drita. Dhe ka 28 vjetë, 30 vjetë që jetojnë në këtë komunitet dhe asë nuk kanë marë faturë në dorë. Asë një nuk e kanë ditur që ata kanë detyrim pagese në keshë, në shtetë. Dhe në mënyrën që kanë zjedhë sot, protestu këtu është e para. E dyta është mënyrë atyre që kanë përzjedhë që fëmijët e tyre nuk do t'i qënë shkollë. Janë 60 nxënës dhe është gjuna që 60 nxënës të rinë pa shkollë. Sepse nuk i qënë se fëmijët janë pa larë. Dhe në momenti që do t'i qënë, do t'i thënë ikë më gabinë. Ngeri pa larë, pa ujë, pa drita, me qiriar të e majtë. Komuniteti Rom i Fushkrujës pret që problemi tyre të zgjidhet dhe ata të jetojnë si gjithë të tjerët. Në rast të kundërt, ata theksojnë se do të protestojnë para bashkisë së Krujës.